Mirë mbrëma, po japim revistën televizive. Imobilizuar për të shkuar në kongresin e partisë tonë të lavdishme që do të zhvillohet pa dëshirën e Koço Kokdimës, populli hynë në udhëheqjen larkpamëse të largjatësisë së tij, i djerë për krenar, po shkon me rezultatet larta objektivat realizuara në gjitha fushat. Është e kaluar plani në vendosjen e gjobave nga policia rrugore në masën 147%. Gjithashtu të kalim të planit si pas planit, ka edhe në sekuestrimin e robave të përdorura pa faturën në masën 162%. Prandaj, nuk kemi nevoj për miliardat që mungojnë nga kontrabanda e naftës, cigareve, kafes apo edhe qezit. Gjithashtu të kalim plani ka edhe në lyerin e fasadave dhe mobilimin e zyrave, duke kompensuar kështu mungesën e ngrohjes në kopshte dhe shkolla. Me përpjekje heroike e vetmohim të vazhdueshëm, u arrit të zjej vendi i fundit në rajon për të bërë biznes. Ky vend, a që lakmueshëm nga të gjithë armiqtë tanë, tashmë është i yni dhe jemi gati të bëjmë çdo lloj sakrifice për të mos ia lëshuar askujt. Përparime mbreslënëse janë bërë edhe në fushën e spionllikut, ku më në fund, me gëzime optimizëm, besim të organet e pushtetit popullor, spionimi i vëllait nga vëllai nuk është më një ëndër e paarritshme, por një realitet i prekshëm nga të gjithë. Një delegacion me shumë përfaqësues të lartë të partisë e pushtetit me në krye largjatësinë e tij vizitoi Hong Kongun ku prit menderime të mëdha nga guvernatori Sun Ching-mo. Entuziazmi i kësaj vizite u ndje edhe në popullin ton trim trap e heroik, i cili i tha largjatësisë së tij, Kina nënën e ka luajtur si rol e do ta luaj ndër shekuj me shqiptarët. Largjatësia e tij sulmuar së fundmi nga imperialistët amerikanë në brenda dhe jashtë të vendit, ktheu syt nga Kina duke u kërkuar biznesmenëve kinez që të vinë e të ndërtojnë si paraardhësit e tyre metalurgjikun e Elbasanit. Qyteti i Elbasanit është vepra monumentale e sivëllëzërve të shkurtër kinez, që me ardhjen e tyre bën që edhe na dheun ton deri atëherë të varfër dhe pas një lloj çudie të lindin viça me dy kokë, pula me tre këmbë e fëmi me nga 6 gishta. Pas performancës së shkëlqyer që largjatësia e tij bëri gjatë gjithë ditës me biznesmenët e shkurtër kinez, i tha guvernatorit të Hong Kongut, Sun Ching-mo, po shkoj të fle. Të nesër me qytetarët e mahnitur të Hong Kongut, të mësuar gjatë gjithë jetës së tyre me vetëm të shkurtër, shqyenin sytë me habi se nuk ishin patur kur fatin të shihnin me sy e të preknin me dorë një aq të gjatë sa largjatësia e ti. Vizita u mbyll me fjalën e udhëheqësit tonë të lavdishëm, Sun Ching-mo, faleminderit. Sukseset e një pasnjeshme të partisë tonë të lavdishme dhe udhëheqësit tonë legjendar largjatësisë së ti aq të dashur për popullin, kanë bërë që të shpërthejë lia e miqve tanë shekullor imperialistëve amerikanë. Në një takim, ambasadori amerikan Donald Liu ka thënë se pres nga largjatësia e tij, që marrë nga ditët tona, inshallah, të tregojë se ndarjen territoriale nuk e bëri vetëm për të fituar zgjedhjet, por edhe për të mirën e vendit. Në është dhënë nga qeveria që reforma territoriale dhe administrative u meritua për të përmirësuar shërbimet publike dhe për të rritur cilësinë e administratave vendore, dhe jo për të fituar zgjedhjet. Tani, qeveria ka mundësin të vërtetoj këta. Populli ynë si gjithmonë trim trapë e heroik, i thot ambasadorit Lu të shoj punët e tia e mos të përzijet me ne, se ne jemi të parët në sakrifica e të fundit në pretendime, si që në mëson u dhej si ynë i dashur dhe partia jonë e lavdishme, dhe me këngën në gojë e buzën gazë, u themi udhëheqësve tan se ne as drita nuk duam, as ujë nuk duam, as bukë nuk duam, bardh do të ham për të mbrojtur 1 milion shuplaka tona. Drita s'po ju kërkojmë, ne ujë s'po ju kërkojmë, ne bukë s'po ju kërkojmë. Drita s'po ju kërkojmë, ne ujë s'po ju kërkojmë, ne bukë s'po ju kërkojmë. Vlezër ju kërkojmë vetëm këte, mos keni për çfarë me njëri tjetrin. Shtatë shkurtësia e ti, Adil Gjaçani,
më falni, tau tau, Ilir Meta zhvilloi një vizitë suksesshme në Washington, ku prit me shumë malle për zemërsi nga përfaqësuesja e Senatit, Nancy Pelosi, ose e thënë ndryshe, Nancy Leshatoria. Leshatoria i tha tau taus se kishte kaluar kohë gjatë pa u parë e pa u takuar, plot 40 kile. Me gjithë vizitën miqësore sulmi imperializmi ameriqen nuk u ndal, por ata sulmuan shtatshkurtësinë e tij tau tau, duke i vënë një të deklasuar, dhe agjentet të CIA-s, KGB-s, UTB-s, PIRNT-s, OGQ-s, FMN-s, BBF-s, nën maskën e një gazetareje të pafajshme që ta pyeste shtatshkurtësinë e tij për makinën dhe mënyrën e jetesës. Për mënyrën tuaj të jetesës, për shpinë e pushimit, për makinën, për pushimet ku i bëni. Por shtatshkurtësia e tij tau tau nuk ja bëri syri tërr dhe i tha që unë nuk jam budallati a xhoj lekët për makina, për sa kom i paguan popullim, që është gati të derdhë gjak, djersë dhe lëngjet të tjera në mënyrë që pushteti popullor të jetë i lavdishëm e ballart. Ka makinë të shtetit të zonjë, për nuk keni informuar mirë, kështu që nuk jam këtu për të marrë. Nuk mund të mere me gjera tila personale dhe të ullë nivel në bisedës në këtë nivel. Ti i tha tau tau që të bësh gazetare e mirë, shko e mbaro shkollën e parukerisë. Edhe unë se kam zakon për mëndemra, ju e pas keni këtë kurajot për mëndemra, kjo është drejta juaj, me sa duket e ju duhet a filoni gazetari nga e para. Duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë dhe largjatësisë të ti, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë!